Reperi suedez Si Cambino është vrarë në një pritë organizuar mbrëmjen e kaluar në dalje të një garazhi. 26 vjeçari i maskuar, emri i të cilit ishte Kara Ramadan, ishte një nga yjet më të mëdhenj të repit suedez dhe u shpall reperi i vitit muajin e kaluar duke fituar një çmim gremi. Gepmino ishte duke e parkuar automjetin e tij në garazh, kur personat e armatosur i kanë bërë prit duke e qelluar me breshëri plumbash. Pas kësaj, Gambino është dërguar në spital por nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra. Sipas hetimeve të para të policisë, ka dyshime se sulmuesit i kishin bërë prit reperit përpara se ta qellonin. Vrasja mund të jetë lidhur me një konflikt mes bandave. Vet reperi ka qenë një emër i njohur për autoritetet e vendit. Policia ka nisur një hetim për vrasje, por deri në këtë moment askush nuk është arrestuar për këtë rast, ka thënë policia në një deklaratë. Kënga e fundit e Gambino, Sista Gang, Hera e fundit, u publikua më 31 maj dhe u transmetua 700.000 herë në faqen suedeze Spotify.